And the open sign you left under blue eyes. Then I see the pussy chest and see the ball. And you just got in a pussy and said a bada. Era lungo al confronto con ara. Ed era io che si convesse in un giallo. Nuk është diçka e zakonshme të shohësh artist mirëfilli të interpretojë në rrugë, duke dhuruar atmosferë dhe alegri në këmbim të një buzëqeshjeje, veçanërisht nëse janë shqiptar dhe janë të përfshirë në tendencat e fundit muzikore. Megjithatë, larg komercializmit dhe këtyre klisheve, është artisti i ri i rrugës Kristi Karkanaçe. Ai prej dy ditësh është instaluar në pedonalen Kolid Romeno të qytetit të Shkodrës, duke dhuruar art, teksa kjo risi nuk ka kaluar pa vëmendje. Në një intervist për televizionin Star Plus, a i shpjegon pëse ka zgjedhur këtë form të balafacimit me publikun. Ne lëvizim në Europë, kryesisht, por edhe në Shqipëri, kryesisht në Tiranë, kemi një leje nga Bashkia Tiranës për të zhvillu aktivitetet kudo ku ka sheshe dhe njerëz të mirë si sot. Edhe zgjodhëm këtë fundjavë Shkodrën për të pasur një fundjavë ndryshe për të ofruar edhe një mundësi tjetër edhe Shkodrës, duke qenë se un kam qenë edhe 2-3 herë tjera dhe kam parë që ka shumë njerëz ardhashës, sigurisht që Shkodra është me traditë vjetër për muzikë dhe për gjëra të tilla artistike. Rruga faktikisht artist me famë botërore e kanë nisë në rrugë edhe dalin akoma vazhdojnë të këndojnë në rrugë sepse ka një energji tjetër, ka një ritëm tjetër, ka marrëdhënie me publikun shumë afër edhe sigurisht që duhet eksplorohet dhe duhet vazhdojmë të bëjmë sa më shumë aktivitete, sepse nuk është e thënë që del në rrugë edhe ke interesa të tjera, por ti del në rrugë se gjen atë dashuri që nuk ta fal skena dhe nuk ta falin lokalet që janë bërë shumë boring. Kristi ka qëndruar disa orë në pedonalen e qytetit të Shkodrës, teksa dhjetra të rinj janë bashkuar tingujve muzikor dhe atmosferës së krijuar.